Ciao, mi dica. Sieni. Ani Johem. Ani Johem, Ashi Johem. Ich habe kein Dienst für ein paar Schuhe mit Zwang. Und ich habe ein Spiel, und ich habe ein Zimmer beim Spiel. Und das ist mir da. Sieh, so der Platz in Pearl. Mir ja mon di tappo ti si è. Ok, ne giove. Sotto flossing per emozione, per nerva, per ciao Adelina, ciao Ton. Ciao Mirsad Malik, you're in Umu. Qa me bo bibit një mujsh që më kjo natën, me i nejt ofër. La po gjup e di kërko nim ditën, ose kërko nim edhe natën, po duhet me i nejt ofër. Duhet me pas, është vetëm një mujsh, duhet me pas ata më djenë që ka pas në barkë, sa ma shumë edhe jashtë, dhe sa ata më djenë tohet, ata vashë, e të kuptojnë. Shofit që nuk është njëjtë jam jetë, por mos ta bëj me kuptu aqë agresivisht. E të kuptoj shumë mirë, kur më thuj jam pa gjumë. Nuk e kjeti. Jari një vjetë shumë që andatën. Jeni të i thani, jeni atë folë për gjumë, fillu me folë për gjumë. Jo rastësisht besoj, sepse unë jam një nënë që ka pas probleme me gjumë të për djali vetë. Më thonë Alvin, alo, qëhet natën, dhe është gati 3 vjeqë. Ju kuptoj shumë mirë, me i nejtë ofër, është të punë shumë e gjatë që duhet një bo. Do bëjmë ndoshta një live tjetër, okay? Ose do bëjmë një të flasim historie për këtë, sepse edhe do të rregoj ato të mia, sepse është komplet temë tjetër, hyj komplet një botë tjetër, okay? Petarda, mirë, ja, po ju si jemi? Atëherë do flasim pak për nervat, okay? Shumë nana më shkruajnë që shpeshe e din që me qu zonin me fëmijë nuk ka zgjidhja. E kuptojnë, e din këtë gjë, okay? Kur vjen puna me një situatë shtirë stresuese, ku fëmija edhe të acarot, sepse dojnë shumë dërim, kanë nevojnë për shumë dërim tonin, për përsëritje dhe të noshtë në nervozën kjo gjë. Më shkrujnë edhe njëhen faj sepse përfunojnë të i bërtit misë, okej, okay? Për tasë të misë. Do fillojmë të temë, si që do temë tjetër temën për fëmijë, edhe do përfunojmë të folë për veten, okej, okay? Sepse jam e binë që është qdo, sepse jam e binë që jeni dakor me mu që se themë, që fëmija është një qënje me pak vite jetë, që ka arme këto prej pak vitesh, ka arme prej sa vitesh, edhe që është gjithmonë të mësu gjana treja regullat e kësa jetë, edhe që s'ka faj, okay. Apo a jeni të apartë me mu, duhet me ju zu, po e din që jam të mësu e s'ka në faj. E dherë këto besoj se jena të apartë tonë. E këto hekum një pjesë të menimesh që s'kera punë me fëmijë, dhëtë me punu në vete, okej? Okay? Jo dhe asë mirë me quna binjok 2.5 vjetë që me që jemi të knervat. Binjok, si është 2. Kështë që e morën vesh që nuk kena punë me fëmijët. Ose ba mjë me thonë, kena punë me fëmijët, kena mua me fëmijët, kena me ju nëzu kur të
kuno ime vete. Qa kena me punu me vete, qa kena me kuptu për vete në kur macaron dhe i qezoni, qa pse reagoj kështu, qa kam me kuptu kur vërtet jam hall, se i të acaroj. E kam thonë edhe në video tjera, bile sot isha të menu, thash, qa të them, unë e kam thonë njësot gjana, mund të mënoj gjatë tjetër, po thejpin e kam thonë, po e di që nështë ajo gjithë, i keni po atë gjitha videot e mija, po i majni me, të thash, okej, edhe në të rast për sëritja lejnë, kan efektin e vetë, si që dim për shumë gjarë tjera. Ne jenë arrit, shumica për i nesh, jo në rrit, të në bërtit, të në thonë mos e banë këtë, mos e banë atë. No, la mia è la 500 e 600 ormai. Na neju, perché vedete, avevo ciò che la do, no? Nakon mogu një farë mënyre me kanë vetë vetja. Qa ka në momentin që ne apo fëmi tonë, okay? Një fëmi nuk ka rëndësi ne apo fëmi tonë. Kjo shumë rëndësishme me kuptu se ne kur punojmë me vetën e me fëmi tonë, kuptojmë që funksionon ashtu me tonë fëmit, okay? Edhe me fëmi tonë. Me fëmi me Aurelen, fëmi në Aurel, kuptoj që funksionon një zë edhe me Agri, që është fëmija jemë, okej? Okay? Një fëmi që nuk e lejojmë me shprej me kanë vetë vetja, me shprej nervat e ti, me shprej dëshirat e ti, me shprej emocionet e ti, me shprej lumtuninë e ti, sepse edhe lumtuninë e këna pas me zimin, e këna pas me karar, me të peshume, mos që shumë, se me manej qarë. Nuk në akon leju kur mu shprej. Edhe gjitha ajo emocion që kryohet, që është gati me dalë edhe na blokojnë, rrinë mrenë, normalisht, ku ka me shku, e kena ne. Gjitha të emocion që nuk e kena shprej, e kena. E nuk kena pas mundësi me shprej me asken, pse se prini nuk më ka leju, jam rrit ashtu, okej? Okay? Jam martu, as me burrin nuk shprehem, nuk shprehje emocionet e mija, pse, sepse jam rrit ashtu, e kështu duhet musial, kështu ashtu e duhun asi musial. E normalisht, as me burrin, jo me burrin, po me qera teva familje, me këdo, unë nuk shprehem, as ta. Qa nol, kur jam me fëmin, nëllë diqka që e shumë e pështirë me e pranu, që kurën e kam një gjuhë, kam thonë nuk ashtë e vërtet, se ishte atë e shëmtume si gjatë, e shëmtume. Merë dhe keqë, ma mi e thonë me e pranu, po ma ne e pranova, edhe vetëm kur e pranova, mësova, që ne i përdorim fëmijët për me shfry ata, ato gjana, ato emocionet që s'na ka leju kush me i fry. Edhe gjitha ato emocionet që nështë anë nuk i lejojmë me i shfaq me tjerë, me shushtin tonë, me burin, me print, gjitha ato emocionet që s'na i kojlonë me u shprej, që kur ne këna kanë dhe vejgjën, me fëmijën tonë i shprej, pse, se të kam baon, binje, se je ma i vogël se binje që në këllon, se dion ma shumë së ti, se kam ba unë dyje jo ti mu, këta kam një gjurë në kërën klasikë, për i mamë së teme, kam ba unë dyje jo ti mu, e kështë që e marë si e përdurit minë një farë mënyre, sepse unë ma në fund kam potere, kam fuqi mbi dikë që është mija ja. Sepse kështu jam rritë edhe onë, diku shko pas potere, fuqi. Kjo nuk ashtë se ne e menojmë, unë e di që në moment të parë, kur i nëgjojmë këtë gjara, nuk i pranojmë. Sepse unë nuk e menojmë këtë gjara, po unë e kam
c'è Lisa che già scambia voi membri per campione Vogue chiama programmo me questo si programmò no tu li giudici a vabbè più giovani da adesso e a mi pare da dare niente con telefono da sciogli mi fia il pista ora è come stai tu si sa niente a Othamon pa che a stime edhe ne i përdori vit me shprej këto emocione që s'na pa dhe u kush me i shprej kur pëse sepse s'na gjykon fëmija no ashtë e thjesht me i shprej për po fëmis e qa no me fëmin e njëjta gjo që ka no me ne nuk e lejojmë me kandit vetja nuk e lejojmë me bo kryt vet no? Se ne ja carohë nga kuna e përse ne ja carohë nga kuna i përseri gjonë a 500 herë nga kërkon njëjtën gjonë ose a carohë nga kur nuk një gjonë e një farë mënyrë në që se më bëha më njëra i përtas nuk jam të leju që aj me kandit vetja e që me këmgull nuk jam të leju që me më këthin fjale no, edhe kjo është kjo në atësaron ti me më këthin fjale mu nuk jena të leju që me majt opinionin e vetë me kënë, ja, ja, është i bimë ose me bërtit se lejoj mas me bërtit atër i përtasun i përtasun pëse se as mu s'ma leju e unë manë full munem për balte e munem ti s'munesh unë munem për balte e se ja ma madhe t'kam bërë një gjitha këtë gjarë të një kështë që duhet mu veditësu me pyt vetën pëse jam të përtit edhe kur i përtas për sëri shumë në dhimet, kur e shash të të krusur e, normal se dhimet se kur i momentin që ne e nëzjarim atë emocion që në më panihna në fej edhe mirë që e prej këtë pik njënër problemi përveç gjithë kësaj që bëhet automatikisht ne gjoja e dytë ku duhet me punu është gjenjat e fajit okej që ne po vedisona okej që ne po e marrim vesh këto gjana automatike që arrim me bëhme fëmijit e që janë nërtojza gabim që s'na lejoj me lanë fëmijit me kanë këdirë me nxerë potencialin e vetë me nërtu jetën e vetë gjoja e dytë ku duhet me punu është gjenja fajit mraka ndjenjat e fajt nuk na hynë kur, nuk na duen gjahë, nuk na zgjillin gjahë e nuk nimojnë asë fëmim. Ashtë ma mirë me i thonë, okej, e mora vesh, jam të shfry, pëse jam të shfry? E thume vete, no? Pëse jam të shfry? Adhe, banë ato, gjithë të tila në madhesh dina është dytë vete. Qa kam nevoj? Se ne i përtasim edhe për nevoja kjo është vetëm një aspekt kjo fëmija i mrenë që mi joni që nëzjerë të emocionet me fëmijë tonë me nerva është vetëm një aspekt prej tonë tjerëve është mund tjetë vetëm një arsye po kena shumë arsye tjera të pysim vetëm pëse jam të përtit pëse jam të që zani sepse ne i qojmë zonin edhe për nevoja tjera, si që tonë. Momentin që baj të pytje vetës, qënë se marrë nuk e di përgjigjen për momentin ashtë okej, nuk duhet me di përgjigjen për momentin, sekreti ashtë me bo pytje. Momentin që më bë pytje, nuk njëhem faj. E di që ka një arsy, e di që nuk është faj i fëmis, e ti një veqë që me thonë, unë i me këpu falje se me thonë me nërshu të unë i e zanit me ja përsërit njëjtë në gjopo e qëjtë jo se në se fajtë, se nuk duhet gjo asë misë mundësisht në gjo se ne në fillimet tona që jenë që punoj me këto edhe nana në trajnim të thoi kam punu shumë me vetën unë
e që i zoni, l'importas veti cuëm direkt që e bona e pas e gjejmë faj. Edhe gjoja që ju thom është që mos mund gjejmë faj. Mësoj i fëmis që është normale, është e drejtë gjithë se cilit prej nesh. U bo me nerva edhe një sekund mrapa me keme qëjtë. Sepse ne i menojmë që duhet me kemë nerva të nditen. Bar me nerva dhe të cohem, okej, okay, e kuptova. Nështë ta këthejmë të fëmija i përsëris të njajtë në gjohë që i thosh me nerva, ja thëm në nërë që. Po, ndjenja fojë, kështu fëmija kupto që, ah, okej, okay, mune mu ba me nerva, po, mune më fullë dhe që. Ashtë njërë mesajët më të njëja që muna me dhanë, më nëzishtë. Me që dole këtu, me që ma kujtove se do shë me dalë vetë për parova, do ju lezoj mëra pa komente, po që nuk du me hu ato që deshte me thanë. Një nërë gabimet ma të maja që mund të bëjmë, ashtë me rëshej emocionet tona, si të vegjën, si të rritun. Ba me nerva me fëminë, thuja, shprehe. Edhe mëra pa, në momentin që vetësohesh, rrëndi që të cohesh, ja thu, pra ideja është me shprejat emocion, nuk duhet kur me e majtë. Hopi por është me shprej, vetë ditësohem, jo se në sfaji, vetë ditësohem për emocion, edhe që se vjetë që si fajt e heku, edhe këthejmë të këfmija, apo të personin, e ja thosh disha me nerva, e ja thëmë ma që. Po, arsyja kryesore pse ne kena probleme me të përtitune, asë sepse kena nevoj me nëzjer atë gjohë që s'na kojnë lonë me nëzjer kur me nasë, kena kojnë lonë në shprej kur, që kena nevoj, është nevoj emocionet, janë shpirt në në veti, edhe në që dënë, dojmë ne, apo s'dojmë ne, kanë me dalë një mënyrë apo një tjetër. Edhe në që se ne munohna, menojmë që munna me i kontrolu e mos me nëzjer, kojnë me dalë në forma smunjesh. Sepse ne menojmë që mund t'i kontrollojmë, kështu nuk mos ta acarojmë me fëmijë, mos ta acarojmë me fëmijë, mos ta acarojmë, t'jemi ekuilibruar, t'jemi se menojmë ata që marrin me gjithë personal janë nuk ka shtë vërtet. Me bo am. Ashtë nivel tjetër. Nivel tjetër ashtë zhvaldje tjetër. Më që se dora me jetu, me jetu jetën si mas me jetë plot, që janë edhe emocionet këtë jetë. Vetë i kam mëhu deri tash, po emocionet janë njështë zakonishtë rëndësishme që me e një jetën sa ma të plot. Një nërë asyt pëse njerëzit nuk janë përmushën ashtë sepse nuk lejojnë emocionet me shprej, nuk i shprejhin emocionet. Kur bën me nerva, nuk e majnë mrenë edhe nuk e shprejnë. Kur janë të knaqën, e majnë mrenë që përshirë nuk e shprejnë. Kur njëhen femnat femnore, e majnë mrenë e nuk e shprejnë, se të të shka dalë meq. Apo, apo. E ti një vej? Kur jam melankolike, nostalgike, nuk e shprehi se s'duhet me ronë sy që jam e trishtume, qatë mungon ty, vjetë dikush e thotë qatë mungon ty që jesë nuk naloj, nuk naloj rahat me më shprehi si të ona. Prej këtu linë që do gja, emocionet janë shpirt na, që ndojmë ne, apo s'dojmë ne, kojnë me dalë. Me hero ose me pa hero. Me hero me pa hero, ka nga një i kange Sinan Hoxë në duke. Jam, si që thash, jam e para që kam mohu emocione dhe i para
disa muish apo vitesh, disa deri para disa muish. E sot kam pas një moment të fort emocional ku qava, sepse është absurde që është dëgjohen me një tonë. Absurde, çdo frikë që kena, çdo emocioni po shprehim, është i lidhur me një bindje, me një menim që na ka lënë dikush. Djen trajnim, t'ju jap një shembull, një prej nanave kishte fëmin, se mas saj, normalisht, se mas fëmis, mas e saj që bërë fëmija, kishte vajzën e turpshme. Po si mas josh, a ekziston fëmija e turpshme, që një njeri turpshme, a lindi turpshme? Si mas me, një fëmi, një diq, së akord këtje, as një fëmi, nuk është i turpshëm. Turpi vjen prej menimeve që i kena dhënë ne, mendësisë që i kena dhënë ne, që i kena kalume me pa vetije, e që janë menimet tonë, ashtë dita jo, ne i kalojmë një farë mënyre gjithë të personalitetin tonë ja kalojnë fëmijës, no? Gjithë programimin tonë mental ja kalojnë fëmijës. Kështë që nuk është diçka me cilën linë i turpshëm, apo isha të thonë për friknat, ne nuk linim me friknat. Përveç disa frignave të mjetes që janë adënë, valla ta mund t'i përpunojmë, që vinë prej shekuish, valla ta mund t'i përpunojmë. Mjetës përse pagjeta trinë, në kumprata, tu kartë të kejme ta që kumprata? Ne nuk vimë me tonë ka limite, duhet me kuptu si janë kriju, për me kuptu si me i hekë. E në vërtejta shumë e thjeshtë. Pra ne jam këtu sa të dy fund të ju tregu, se janë thjesht menime që na i kolon dikush, gjithë mund të me pëtë vetën, që dhe që të menaj. A është e vërtet? A është e vërtet kjo gjo? Una më vështirë që mund bëhet, një person është me dyshumë vetën. Më vështira. Sepse ne kena drejt gjithmonë. E është puna më rëndësishme në qovë se dënë me arrit atë nivel vetije e me marrë me shkushi. Sepse ne nuk jena menimet tona, as nuk jena njëra se si jena arrit, as nuk jena... Nuk ka matë shumë menim, vinë atë shumë situata në kryin këtë moment sa nuk di që me thonë më parë, sepse pra ne ju kërkoj shpesherë më shkruni, më bani pyetje konkrete që të kthej përgjigje konkrete, sepse situatat janë të ndryshme, ok, brain. Fëmija nuk më një gjonë, për shemë. Po pse duhet me të një gjuhë, fëmija? Fëmija nuk një gjënë, fëmija duhet me një gjuhë. A është të vërtet që duhet me një gjuhë? Duhet me dyshumë që do me një më tonin që ose avdura me kuptu të vërtete. Okej, pas gjithë staj që thosh, që duhet me bo, Rejla duhet me lanë me bo fëmijin që të dojnë? Që duhet me bo? Okej, mas tonë që në të, që duhet me bo? Aurela nuk jep zgjidhje, as nuk i pëlqen Aurelës me lanë zgjidhje. Aurelës i pëlqen me shpallu zgjana që me i pa situaten, e ju zgjalli që të do një vetë. Qa zgjalli unë zgjalli me lanë fëmi në botë që të dojnë,
deri në moment që nuk është në rrezik për veten, edhe nuk është rrezik për tjerë, ai për tjerë. Mos më bëj keq vetes, e tjerë. Për tjera, më kthen mu fjallën, që qërë zotë që më kthen mu fjallën, që qërë si doli një mos me kajnë si tonë tjerë, i kopje tjerëve, po me kajnë vetë vetja. Nuk ashtë qërë së dësë, nuk ashtë qërë së doli, se nuk ashtë fjallë i e më e mire, jena tonë ashtu. Problemi ashtë se, kur fillojnë me nga folë të rritunit, kur ne fillojnë me i folë të misë, duhet me avogari që jena të e programuar. Jena tu, ashtu me kanë tu kriju një shpi, edhe i vajmë gjdo gjo që ne i thojmë ashtë një tool për atë shpi, e ajo shpi a fëmija jonë. Ne jena tu e nërtu atë shpi. Ne bashk me kopshte, mësus për kopshte, shëqënia, porritet, mësus e tjera, gjysha, gjitha këto. Po, influenca ma mëllë ashtë të ne. Do të në pasë për asy shte që jena të e nërtu. A isha qërt? Mi e përni një koment lutem. Atë që deshta me thonë, besoj që thosh, në shoh pak komente, edhe në që se keni pyti tjera. Me siguri kam harru në gjopë, ose është problem. Jam tu prapë, po e ndaj dhe tjera prapë. Për i përta së mëllimet, po dhe adhimet, po kujdes me sensin fajt, nuk duhet me në adhim, ashtë ma mirë me, okej, okay, ndihem faj, nuk du ndihem faj, sepse nuk ashtë qefi mal me bërtit, du me këtu pëse përtas, edhe du me, me nëshuat folun, këthejem të fëmija i thëmë të njajtën gjo, mune me i thëmë të njajtën gjo, ose vartë si do një me ragu, mune në edhe mos me i thëmë të ishtë vazhdojnit e jenit qeta, apo të vetëdijshme për pjesën tjetër ditë që vazhdon. Po kur më thona ke bo t'i vajzën, apo t'kom bo vajzë aty, kjo... Menojmë që i kena bo ne fëmi tonë. Unë kam dyshime. E është ma thellë, në është da të plasin një tem tjetër. Janë iluzione, po është nuk me shku aqë thellë. Po kur vajtë sa 6 vjeqe, kur hamë në gjësë, rrin një orë aty e mërë me gjonat tjera, harën me ngrën, edhe pse i tu 100 herë dhe sa i qoj zoni, e kam edhe fëmin tjetër. Duhet me dhugarit që koha që fëmija merr për me bë diçka nuk është i saj si jona. Ne kena 20 sa vjet eksperiencë, ne kena 30 vjet apo 30 sa vjet eksperiencë, varet prej moshës që kena. Unë Aurel kam 27 vjet eksperiencë të hëngër mjes, e fëmija ka 6. Duhet durim. Duhet që ose bani gjithmonë me vënes që je para, je piku të hajnë, veni regula në tavelin, vetëm hajnë në tavelin, nuk bëta së gjatë tjetër, po je piku. Shumë nana më shkrujnë, i them shpejt banu gati shpejt se kena medal kja me shku në shkollë, bani gjithmonë vonë, që ju heret, edhe thujt njëjtën gjo heret, maksimumin që ose ata bani gati direkt herën e parë që i thu, shkoni shumë ma heret shkollë. Në që ose vazhdojnë mos me një gju, shkonin kohë. Pse se i një që ma herë. Janë gjana banale, po që arrime transmitu konceptin e jepi kohë mis. Edhe ne në arrit, shpi. Mlen të ha, no, të me hangë në bashkë. Një nërë gjanat ma të shajta. Ashtë që mos me fut kush tur, i thoi ne, në shkom të kamerë ju. Më lenë rahat. Ben regula, unë ishë në vërrega, po së mund të du shmi së hashpejt. Shë qështë zotë që handi kusha vash. Duhet ne me hangra vash.
e me bo jona mo me ci si e me me ci u sci me ne me ci u miesi ne me ci u ci do momento jena ne që atësarohënë, sepse unë kam me një momentin mrapa, e nuk jam të jetu i këtë moment. Fëmija është të hangër, unë jam të menu që kam u ba bon shkollë, ku a problemi, e të unë, fëmija është i dashë, jam unë që jam të ardhë, e ardhëmja, kryen angth e din tanë, me ken të ardhëmen, kryen angth. Si të venosin kur fi për fmin që të alem fmin të jetë vetëvetja dhe të alem të shprej emocione. Si të venosin kur fi që të jetë vetëvetja, ja në di gjana komplet kunër ta. Që fmija me kajnë vetëvetja, s'duhet me venos kur fi. Që ne me kajnë vetëvetja, s'duhet me venos kur fi. Duhet me shku për te e mirë e keqe, për te e drejt e gabume, për te e nërmëshni e pa nërmëshni, për te i morales e pa morales, kjo është me kënë vetë vetja, pa i badam vetës e tjetëri. Që të shprej emocionet, lene me shprej, lene me kënë vetë vetja. Ne këna me arrit me ilan fëmijit me kënë vetë vetja, kur ne të pranojmë ne vetë, tjena vetëvetja, të mësojmë me kanë vetëvetja, të rikëthekna me kanë vetëvetja. Kur ne të mësojmë me bakte, kena me ditë si me bakte me fëmine, nuk kena me arritë kur, me imësu fëmis, apo me nimu fëmin me kanë vetëvetja, në qësës kena bakte njëjtë në gjopër vetë. Po jam e pinu 1000% se janë gjana që i kam provu vetë. Ato që lexojnë manuales, pra ne më pysin mu qa libra është ke ledzu për vinë. Unë nuk s'kam ledzu libra, s'kam e ledzu kur, ka shumë mundësi. Pse, sepse nuk kashtë ajo, nuk kashtë teoria, unë kam ledzu libra në është për vete, kam jetu gjanat vetë, edhe unë pa jetu nuk japë, asë në trajnime, në po se jetova, pra ne edhe trajnimet e mija janë ekstremisht thjeshtë atë kuptushme, e qojnë në ekstrem me shemoj ekstrem, thjesht që me e kuptu edhe Arvinit me ja thonë këtë, sepse janë gjana që i kam jetu e di që ka nëllë. Kurse në qëse mërë një liber e ledzon teori që me mësu fëmijë me kanë vetë vetë, ja s'ke me e bo kur, ashtë thjesht një teori, ashtë një tekst për mensh që nuk din asë gjo prej ti. A dini si ashtë? Si ato vjarëshat që i mësoshin për mensh dikur në shkollë, edhe nuk si s'dishim bot që dënë me thanë, nuk dishim me thanë për shanë për majtjen e asaj vjerëshe me fjallë tona, pëse se ishte për mensh, si ato kangët që i dim për mensh, kangë për shanë kur kem kënë ma vogel, kur kem kënë vogel, ishin tekst e kangë që i disha për mensh, edhe kur u rrita, edhe që e knosha të shanë, holy shit, qarë teksti. E njëjta gja në onë që ose ne dona me mësu fëmijës me kënë vetë vetëja e nuk e kena bakë unë në vete. E kjo është arsyeja pëse unë trajnime apo gjithë gjo fokusohem të knanat e jo të këfëmija. Sepse që duhen për fëmijën, okej, ka me e bakë të vetëja në rëmë parë. Por si prind kemi një përgjësi që edhe fëmijat mos na shfrytëzoj si ne si prind. Që mënyrë mundet me na shfrytëzu fëmija ne si prind? Këtë se kuptova, është interesante. Se kam menu në herë. Ma shpiko pak, lutem, se nuk e kam menu asë herë, në është ta më në zjarëm në diqka interesante për isaj. Por si prind kemi një përgjësi që fëmijat mos na shfrytëzoj ne si prind. Ma shpikoj pak të lutem që do shë me thonë në këte. Shkotin pak komentit tjera. Gjalli 3 vjet e ka shumë shumë. Gjalli 3 vjet që a shumë kokëfort. Gjalli 3 vjet.
nuk e kuptoj fjalin pjesën tjetër të fjalisë. Ashtok fort, lum si ato, lum ato fëmijë, lum ato njerëz që janë kok fort. Duhet me mësu ne. Kena luma të fmi që janë kokëfort dhe luma të nana që kanë fmi kokëfort. Se kanë mundësin me punu, jasë se kone shumë me vete. Nuk mund të nalë ma gjatë, se më duhet se s'ban me ikë. Mund të bëjmë prap live shpejt, okej? Okay? Nuk të në mrejla si mund të punoj me fmi në tim. Eshtë last part dhe i dini kuptën, por nuk ka për që njëm shkruan këtej, flet gjatë tjetër. Edhe për qënimi ka nevojme për praktik. Fmit studiojnë, fmit mësojnë, fmit kanë me pas notat mira, me vërbran në shkollë, në universitet, që ato që të vajnë e ne këna me arrit me pas sukses njët, kur t'i vajmë gjanat me pasione me qef. Mezar, ka me mësu për mensh, edhe truni ti ka me pas të pa mujtune me harru sa ma shpejt. Në qovë se gjanë e gjanë me pasion, me qef, me të shifë, e me duhet me ba studimin sa ma rektus, aksa të una, duhet mu ba ne ma kreativ që me mujtë mu ba studimi apo momentet e dyqyrave sa ma rektuse, e mos mu ba si mesor. Okay? Në duhet me Julan, vjen shumë kesëm se kam nuk e menova që të shkull dhe studimit asot, kisha minutat e limitum. Këtë me kufi që shkryta ishte pak kapim e me njosha më shumë atë që bërë rrë. Dhe ata që në shurëcojnë si prejnë në nëzë rrë, në më di që në pjë në shtë anot tek. Ma shkryj, pajtejsa të lutem, ma shkryj me mesaj dhe të ju kthej përgjigjen story. Sepse keni gjysë mesajë, më duket në është të dërme shtu prap. Ruje, ba një kopja, tashi, ruje, edhe ma dërgo me mesajë të plot, gjithë të që t'ishtë në fanë, ju kthej përgjigje me story, sepse më duhet me ikë. Uroj që t'ketë kem i live me Blair. Kaloshi sa ma gëzushëm, që gjithë gjanë ju t'je dritë gjithmonë. Si me vështërsi, si pa vështërsi, jena tante një Edinburgh. Linda, falemnerë së ju që jeni këtu, sepse në qësë se të së ishët jo, unë s'kam nuk e me ndo. Okej, pajtejsa, okej, pres mesajin ta. Adelina, qau du shumë, qau ta.